bashk në një avion. Çfarë po kurdisin Mamaqi dhe Lalieri? Komediani Ermal Mamaqi ka publikuar në rrjetet sociale një foto në të cilën shfaqet në avion. Por në foton e publikuar Mamaqi nuk është vetëm, por me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Përveç fotos, Ermali ka shkruar se takimi tyre ka qenë i rastësishëm, ndërkohë që nuk dihet nëse këta dy personazhe do bashkëpunojnë për ndonjë ide të re. Megjithatë, Mamaqi shkruan: "Kur të bie se dilja ngjitur me kryetarin, business class ta shpif. Prandaj më sollën këtu te radha 23." Përfundon Mamaqi krahas fotos së publikuar.